në këtë konferencë. Jemi sot bashkë me kolegun tim, ministrin Zoti Leshaj, drejtuesin e SPAK-ut, Zotin Arben Kraja, drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, Zotin Ardi Veliu, dhe drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, Zotin Agim Ismaili, për të bërë me dije lidhur me fillimin e zbatimit të regjimit të posaçëm në burgjet e sigurisë lartë, i njohur ndryshe regjimi 41 bis. Ky është një regjim që po zbatohet për herë të parë, bazuar në modelin e suksesshëm italian, përvoja të cilit ka dëshmuar rezultatet të jashtëzakonshme kundër grupeve të strukturuara kriminale apo dhe grupeve mafioze. Ky është një tregus i qartë i vullnetit të qeverisë për të intensifikuar me vendosmëri luftën e institucioneve shqiptare kundër krimit organizuar, organizatave kriminale si dhe organizatave me element terrorist. Përfshira në këtë regjim të subjekteve të cilët paraqesin rrezikshmëri të lartë, do të shërbej gjithashtu për parandalimin dhe ndëshkimin e veprimtarive kriminale të subjekteve që ndodhen aktualisht në burgje. Ngritja dhe funksionimi i SPAK-ut si institucioni kyç i reformimit të drejtësisë penale dhe njëherë është institucioni propozues lidhur me aplikimin e këtij regjimi të posaçëm, ishte një moment i rëndësishëm në finalizimin e këtij procesi. Në një shtet të së drejtës, është detyrim që buron nga kushtetuta dhe ligji për të gjitha institucionet e të gjitha pushteteve, duke ruajtur pavarësinë kushtetuese, të bashkëpunojnë dhe të koordinojnë përpjekjet dhe veprimet në interes të qytetarëve dhe ky është shembulli. Sot jemi përpara jush për t'ju bërë me dije se tashmë janë marrë vendimet për subjektet e para që do t'i nënshtrohen regjimit të posaçëm 41 bis. Pas kryerjes së një procesi të gjatë në verifikimin dhe vlerësimin e të gjithë informacionit, në bashkëpunim me të gjitha institucionet përgjegjëse sipas ligjit, SPAK, Ministria e Brendshme, Shërbimi Informativ Shtetëror, Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, Agjencitë Lizbatuese, u konkludua procesi për vendimarrjen për 7 subjektet e para. Vendimarrja për zbatimin e këtij regjimi, pavarësisht ndonjë pretendimi që është vonuar, mund them se përkundrazi ka marrë të gjithë kohën e nevojshme në zhvillimin e tij, pasi është një proces që zbatohet për herë të parë në Shqipëri, një proces mjaft kompleks në aspektin e vendimarrjes së tij me qëllimin për të krijuar një praktikë të shëndetshme. Kemi krijuar një standard të ri, një praktikë të çelur tashmë që do ta bëjë më të lehtë zbatimin në të ardhmen. Padyshim, edhe faktorë të tjerë si pandemia me të cilën po përballemi nuk kanë qenë favorizuese në zbatimin e tij. Projekte të tilla është shumë e lehtë për t'u shkruar në letër, por projekte të tilla duan kurajo, duan koordinim, bashkëpunim, organizim që tregojnë forcën e ligjit për të ndërtuar procese të tilla, objektivisht të paanshme, në respektim të ligjit dhe në respektim të drejtave të njerëzit. I gjithë dokumentacioni administruar është pjesë e qarkullimit të informacioneve të klasifikuara ndërmjet të gjitha agjensive lizbatuese të angazhuar në këtë proces dhe për këtë është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe. Siç jeni në dieni, subjektet për të cilat është marrë vendimi që do t'i nënshtrohen këtij regjimi janë persona të akuzuar apo të dënuar për vepra penale të rënda dhe që janë kryer në kuadër të pjesëmarrjes në grup të strukturuar kriminal, organizatë kriminale, banda armatosur, organizatë terroriste, apo për vepra me qëllim terrorist, si dhe ka rezultuar nga administrimi dhe analizimi informacionit që paraqesin rrezikshmëri për shkak se kanë mbajtur kontakte me organizatën kriminale ku bëjnë pjesë, apo me organizatat të tjera. Subjektet të cilët janë miratuar për t'u nështruar regjimit të posaçëm, do të qëndrojnë për një vit në regjimin e posaçëm nga hyrja në fuqi e vendimit. Po gjithashtu, për zbatimin e vendimeve për regjimin 41 bis, pavarësisht sfidave në këtë kohë sa të vështirë për gjithë ne, janë marrë të gjitha masat e nevojshme nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve në aspektin infrastrukturor dhe në atë logjistik. Dy janë institucionet që janë përgatitur për të patur seksionet e regjimit posaçëm, institucioni Jordan Misja për subjektet që nuk kanë ende një vendim të formës së prerë dhe institucioni ekzekutimit vendimeve penale peshin
për ata të cilët kanë një vendim të formës prerë. Gjithashtu, gjatë kësaj periudhe, bazuar edhe në ligjin e ri të policisë, është përgatitur një forcë speciale, e cila do tjetë në ndrejtimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së Burgjeve, dhe që do të ketë në përbërje të saj deri në fund të këtij viti rreth 100 punonjës policie, të cilët do të ndjekin zbatimin e regjimit 41 bis në institucionet përkatëse. Do dëshirohet vlerësoja mbështetjen e vazhdueshme të qeverisë dhe personalisht të kryeministrit Rama, si dhe të kuvendit të Shqipërisë, duke përfshirë këtu Komisionin e Ligjeve dhe Komisionin e Sigurisë, lidhur me miratimin e paketës së re ligjore për sistemin penitenciar, përfshi edhe ngritjen e këtij regjimi të posaçëm antikrim. Një falënderim i merituar shkon për partnerët tanë strategjik ndërkombëtar, Delegacionin e Bashkimit Evropian, Ambasadën e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Ambasadën Britanike, që në asnjë moment nuk e kanë kursyer mbështetjen dhe ndihmën e tyre, jo vetëm në aspektin e ndërmarrjes të këtij hapi të guximshëm, por njëkohësisht edhe me mbështetje konkrete në sistemin e Burgjeve. Falenderoj gjithashtu të gjitha institucionet e përfshira në këtë proces, për frymën e bashkëpunimit shumë të mirë, për të gjitha vështirësive dhe sfidave që shfaqen në përditshmërinë në luftën kundër krimit të organizuar, si shprehje e vullnetit të përbashkët për të arritur rezultate më të forta në luftën kundër krimit të organizuar. Në mënyrë veçantë, më lejoni të shpreh mirënjohjen për përkushtimin e veçantë në këtë proces, drejtorit përgjithshëm të Burgjeve dhe ekipit të tij, duke shprehur bindjen e plotë se do të menaxhojnë me sukses edhe këtë sfidë të re. Dëshiroj të shpreh së fundmi angazhimin e palëkundur të qeverisë shqiptare dhe kryeministrit Rama në mbështetje të luftës kundër kriminalitetit, si dhe në mbështetje të gjitha përpjekjeve që bëjnë institucionet e drejtësisë në luftën kundër krimit të organizuar. Falënderit dhe më lejoni t'i jap fjalën Zotit Kraja për të dhënë pikpamjen e tij. Falënderit. Falënderit zonja ministër. Duhet të them këtë që në punën e përditshme ne hasim situata me kriminalitet tepër të rënduar, me personazhe që shkaktojnë shumë problematika në raport me sjelljen e tyre. Dhe normalisht shteti duhet të reagojë dhe duhet të marrë masa që ta kufizojë dhe ndëshkojë këtë veprimtari. Edhe në këtë kuptim, situata me 41 bisin është pak a shumë e njëjta gjë. Ne nga praktikat e mëparshme kemi pasur rasti, ju besoj jeni ndjeni, që nga qelitë e burgut personazhe të përfshira në krim të organizuar apo në struktura të larta të krimit të organizuar menaxhojnë sistemin jashtë territorit të burgut, duke kryer aktivitete kriminale dhe duke bërë edhe më shumë të rrezikshëm për shoqërinë. Në këto kushte ndërhyrja ligjore, pra përgatitja një situatë të tillë ligjore ishte domosdoshme dhe tepër e nevojshme. Por nga momenti miratimit të aktit dhe deri në momentin e zbatimit të tij, patjetër që kërkohet një procedurë, një afat kohor për të realizuar dhe ne gjithë bashkë kemi punuar për të ardhur deri në këtë moment ku kemi urdhrat e parë apo miratimet e para të urdhrave për të përfshirë personat në 41 bisin. Prokuria e posaçme është e përfshirë mbas ligjit, drejtuesi i prokurisë posaçme ka të drejtën e propozimit dhe pastaj ministri i drejtësisë bën miratimin. Në pikpamjen tonë ne kemi vlerësuar si kuptohet, marrim informacion nga gjitha strukturat e mundshme që ne kemi drejt marrim informacion dhe kemi vlerësuar që bëjmë propozimet konkrete të cilat pasaj në vijim janë mbështetur nga Ministri i Drejtësisë. Ajo që duhet të themë është që do jemi të vendosur që ta vazhdojmë pa diskutim zbatimin e tij në vijimsi për çdo personazh apo çdo person i cili do të plotësoj kriteret për të përfshirë në këtë sistem. Shpresojmë që në të ardhmen mos kemi problematika të tilla, por besoj që do menaxhohet mirë. E rëndësishme është që procesi është ligjor, palët kanë të drejtë të ankohen edhe në gjykatë, nëse nuk janë dakord me vendimmarrjen, kështu që nuk është asgjë në kundërshtim me, themi, me standardet apo me sjelljen e drejtave të njerëzit. Faleminderit. Mirëdita edhe nga ime. Sigurisht Ministria e Brendshme është e përfshirë, Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit janë të përfshira në këtë proces para syve të ligjit. Përfshirja vjen në kuadër të angazhimit të madh të qeverisë shqiptare për të kaluar në një fazë të re
vendimtare në luftën kundër krimit organizuar. Ky vit ka qenë një vit i rëndësishëm në këtë drejtim. Ju jeni dëshmitarë të përpjekjeve të mëdha që janë bërë për fillimin e operacionit Forca e Ligjit, i cili synon të godas financat kriminale. Dhe krahas goditjes së financave, aseteve kriminale, edhe masat që po merret në kuadrin e ligjit të njohur tashmë si 41 bis, synon pikrisht goditjen e shumë anëshme të krimit, sepse vetëm përmes një goditje të tillë të integruar do të garantohet dhe suksesi i synuar nga qytetarët dhe nga ligjvendësit. Kuptohet që dënimi penal është ekziston si fazë reflektimi për dënuarit dhe si vendosje drejtësie. Për sa kohë që dënimi penal nuk e kryen këtë qëllim, pra në vend që të jetë një periudhë reflektimi dhe për veprën e kryer, shndrohet një periudhë reaktivizimi kriminal dhe operacioni kriminal, atëherë ndërhyrja ishte domosdoshme dhe marrja e masave pas ligjit tashmë, masave të karakterit operacional për zbatimin e tij është po aq e domosdoshme. Sot, sidomos sot në kushtet e teknologjisë së zhvilluar, ekziston mundësia që krimi të kryhet edhe pa i përfshirë duart personalisht, po përmes përdorimit të teknologjisë dhe mënyrave tjera të komunikimit, dhe ligji synon pikrisht ndërprerjen e mundësisë për të bërë krim më tej, për ata që kanë bërë dhe janë dënuar për një krim të caktuar. Dhe për t'ju dhënë atyre kohën të reflektojnë dhe mos veprojnë, në mos kryejnë më krim. Kështu që është me shumë rëndësi kjo paketë masash që ka marrë Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me gjitha agjencitë që u përmendën nga ministri dhe nga prokurori, dhe është me shumë rëndësi të theksojmë dhe të përcjellim mesazhin që institucionet e shtetit shqiptar janë të angazhuara së bashku dhe të koordinuara më së miri si kur ndonjëherë më parë në këtë përpjekje të integruar për të mundësuar që krimi të marrë goditjen e madhe, dhe besoj që efektet do të ndihen shpejt. Shpresoj shumë që qytetarët të ndihen realisht seriozitetin e këtij angazhimi. Lutem që dhe përfaqësuesit e krimit ta shfrytëzojnë atë periudhë që është caktuar nga ligji si periudhë dënimi dhe jo periudhë për të vijuar krim, sepse ajo do të krijojë pasoja shumë më të rënda se sa ato që kanë deri tani. Dhe bashkëpunimi i institucioneve do të vijojë me intensitet të lartë. Ne tashmë kemi krijuar instrumente praktike, konkrete, që i bën bashkë të gjithë institucionet. Jo më larg se dje ne kemi qenë në një mbledhje të komitetit kombëtar që organizon koordinimin e masave kundër krimit të organizuar, dhe duhet të them me kënaqësi që me masat e marra, qoftë ato të karakterit ligjor, qoftë ato të karakterit institucional, administrativ, kanë sjellë një klim të re. Dhe patjetër që edhe do të sjellin rezultate të reja në këtë përpjekje kombëtare për të adresuar fort dhe për të goditur fort krimin organizuar kudo që ai ndodhet, jashtë burgjeve apo dhe brenda burgjeve. Faleminderit. Jemi gati për të marrë pyetje. Kam një pyetje për zotin Kraja. Zoti Kraja s'pak arrestoi disa ditë më parë disa komisioner zgjedhor në Durrës për zgjedhjet e 2017-s, ku dy prej tyre rezultuan të vdekur. Çfarë ndodhi që prokurorët e Durrës u martuan me këtë çështje? Dhe për ta vazhduar pyetjen, në atë dosje ka edhe njerëz të tjerë, sidomos zyrtar lokal, pasi kanë dalë përgjimet në media. Çfarë po ndodh me hetimet? Do priten arrestime të tjera apo do qëndrojmë këtu ku jemi? Faleminderit. Në gjithë histori çfarë ka ndodhur, e vetëm ajo që më vjen keq është që dy njerëz kanë humbur jetën. Jeta është e shenjtë dhe vlerësohet me gjithçka tjetër. Pjesa tjetër është pjesë profesionale që ka zgjidhjen e saj dhe nuk kam ndonjë koment tjetër. Atëherë u tha raporti i gjallë. Isha
dy pyetje, një për zonën ministër dhe një për zonën Leshaj. Zonë Gjonaj, tryezën tuaj kanë qenë 8 kërkesa, ndërsa në miratuar 7. Kene pasur e përqenim për gjatë këtë periudhe për të firmosur izolimin e bozve të krimit. Dhe nëse është mundur për zonën Leshaj, kene një koment për këthimin e Elbasanit Palermo? Vrasjet, vedëm në 24 orë janë 2 viktima. Atëherë, unë mendoj që nëse ne, edhe unë personalisht, do të kishim frikë nga kërcënimet, unë personalisht nuk do të isha në këtë detyrë, tashmë prej 3 vjetësh. Sepse janë ndërmarrë njësë reformash të tjera të cilat po gjithashtu kanë patur dhe kanë shkaktuar njësër elementës të cilët sjellin të njëjtat probleme dhe besoj që kanë qenë nga ato çështje që kanë qenë të pasgjitura prej shumë kohësh. Dhe besoj edhe për shkak të gjitha reformave që kam ndërmarrë, të gjithë duhet t'i shikojnë ata që duan t'i shikojnë dhe t'i lexojnë si reforma që kanë sjellë një ndryshim. Por gjithsesi, nuk është thjesht një vullnet personal për zbatimin e një regjimi të tillë, por është një vullnet që është i qeverisë shqiptare, është një vullnet i të gjitha institucioneve, jo vetëm që ne ata që janë këtu, por institucioneve tjera, të cilat që kanë qenë pjesë e këtij procesi, dhe gjithashtu e kemi të qartë që ky regjim do të shërbejë për parandalimin në vazhdimsin e veprimtarisë kriminale të subjekteve që janë pjesë e grupeve strukturuara kriminale. Faleminderit. Elbasani nuk është Palermo. Dhe besoj ju do të dini më mirë se unë që së është Palermo, me gjithë se ndoshta për shkak të faktit fatlum që gazetarët në Shqipëri kryesisht kanë formim letrar, përdorin shumë metaforat, por besoj që kjo metafora e përdorur nga ju është e pa vend. Elbasani së është Palermo, me gjithë se do të ishte në ofendimi matë po të thuash Elbasanit Palermo, se Palermo është një qytet europian mjaft i çmuar sot, por në qoftë se lidheni me ngjarjet e fundit kriminale të orëve të fundit, atëherë do t'ju them që është e këshillueshme që mos të kërcejmë në konkluzione të shpejta për efekte sensacionesh kur vlerësojmë ngjarjet kriminale. Sigurisht ngjarjet kriminale ndodhin në çdo vend, ndodhin edhe në Shqipëri. Ngjarjet e fundit në Elbasan besoj që ju jeni më informuar se sa unë. Paktën si pas analizave fillestare, paktën njëra për e tyre ka një karakter të mirë fillt banal, dhe deliktet të kësaj natyre nuk mund të na justifikojnë etiketimin e një qyteti me termat, me metaforat pejorative si kjo, aq më tepër që është qyteti juaj, për para se sa tjetë qyteti im. Me gjitha të do të them që masat e marra nga strukturat vizbatuse, policia dhe tjerët, kanë quar në goditet fortat krimit në Elbasan. Goditet shumë të fortat. Dhe mund të them që pjesë e madhe e ngjarjeve kriminale janë zbardhur, do në pothuaj se nuk kemi ngjarje të pas zbardhur në Elbasan, dhe masat po merren për goditjen dhe për vendjen para drejtësisë të autorëve të disa të atyre veprave penale. Shumë nuk e shof aq zi sa e shifni ju. Gjithsesi jemi fort angazhuar për të ndërhyrë thellë në Elbasan, sepse Elbasani ka akumuluar, Elbasani dhe disa qytete të tjera të vendit kanë akumuluar shumë barrë nga historia këtyre viteve të fundit, por ndërhyrja do të jetë fort dhe ju garantoj që goditja do të jetë shumë me sukses. Pa zhurmë të madhe, por me sukses të madhe. Faleminderit. Keti Banushi, Radio Televizion një orë. Atëre, shikojmë 7 persona për cilët është vendosur kërë sistem që nuk do futen në sistemi 21 biz. Veprimtaria e tyre konsiston në trafik të lëndëve narkotike apo në veprimtarit të tjera, pasi emrat janë të një orë dhe të paktën ku konsiston për veprimtaria e tyre që kanë shmarë këtë vendim. Qa informacion është? Ka më të detajuara? Ashtu si që u thash,
I gjithë procesi ka qenë një proces i klasifikuar për shkak të informacioneve që janë administruar për secilin subjekt dhe padyshim janë subjekte ashtu siç i parashikon ligji të akuzuar apo të dënuar me vendim formës prerë për vepra penale të rënda në kuadrin e grupit të strukturuar kriminal apo organizatave terroriste. Dhe në kuadrë të gjithë procesit dhe informacionit të administruar, ka rezultuar që këto subjekte kanë rrezikshmëri dhe kanë vijuar aktivitetin e tyre kriminal në institucionet penitenciare. Për këtë arsye, janë marrë dhe vendimet për nënshtrimin e këtyre subjekteve në regjimin e posaçëm 41 bis. Faleminderit. Armand Berami nga 2CNN. Zonja Ministre, nga momenti i ndryshimeve ligjore për sistemin BIS 41, në përfundimin e infrastrukturës për gatitjen e dy regjimeve të posaçme, dhe ditën e sotme kanë kaluar shumë muaj. A mund ta dim se cili nga institucionet që përfaqësohet në këtë kryez është bërë shkak për këtë zgjatje më poshtë? Zoti Bajrami, faleminderit për pyetjen. Unë fakt edhe në fjalën time në këtë konferencë e përmenda, nuk bëhet fjalë për faktin që kanë kaluar shumë muaj dhe çfarë është bërë nga secili institucion. Të gjitha institucionet kanë kryer me përgjegjshmëri dhe përgjegjësi të lartë të gjitha detyrimet ligjore, por ashtu siç thash, është një proces i cili është proces shumë kompleks dhe kërkon një vendimarrje të arsyetuar edhe jo vetëm në respektim të ligjit, por në respektim të drejtave të njeriut. Dhe për këtë arsye, duke parë që është një proces që zhvillohet për herë të parë, pa patur asnjë praktikë të mëparshme, është për herë të parë në Shqipëri zbatimi i regjimit 41 bis. Dhe padyshim, periudha për të krijuar edhe praktikën dhe për të çelur këtë praktikë të re, ka qenë e nevojshme dhe në asnjë moment nuk ka patur asnjë vonesë. Përkundrazi, është kryer procesi duke administruar të gjithë informacionin dhe duke tentuar që kjo praktikë që është krijuar të jetë një praktikë e cila të mos çdoj në asnjë moment për sa i përket lishmërisë së saj. Dhe për këtë arsye është marrë gjithë koha e nevojshme për të dalë në këtë vendimarrje që po ju a prezantojmë sot. Faleminderit. Dhe të shkatë, lutem, a ka më në institucionet e vojtë të zëminit persona të infektuar nga COVID-19? Të shtoj të shkatë në lidhën në vijim të asaj që ta zëmja minister. Duhet keni parasysh që ligji nuk ka afate se kur duhet marrë një vendim një institucion apo një institucion tjetër. Në që se do kishim afate, atë jemi në shtroj problemi i respektimit apo jo të tyre. Ligji parashikon procedura, duhet jemi shumë korrekt me ato procedura, me drejtë të thamë nga minister, sepse preken të drejtët e njeriut në që se abuzohet. Pra ne vendimarja është krejtësisht në kushte normale dhe në kushte të pranueshme. Nëse mund të shkoj, a ka më të infektuar me COVID në institucionet e vojtës dënimit? Tashti dihet që me këtë pandemi po përballemi gjithë jashtë dhe jemi në një vështirësi ku padyshim në institucionet e ekzekutimit vendimeve penale është më e dukshme. Është më theksuar për vetë faktin e qëndrimit të personave të dënuar në këto institucione. Dhe për te gjithë masave që Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve ka ndërmarrë, ka patur raste dhe ju jeni vendosur ndjeni nga Ministria e Shëndetësisë dhe strukturat e saj, të cilat ndjekin të gjitha rastet me COVID në institucionet penitenciare, duke kryer dhe hetimin epidemiologjik për çdo rast. Për këtë arsye, për pjesën e sistemit burgjeve, besoj që i gjithë informacioni transmetohet dhe nga Ministria e Shëndetësisë në komunikatat ditore, por pa dyshim burgjet nuk mund të bëjnë përjashtim nga prekja nga pandemia. Faleminderit. Zonja Ministre, për shëndetje. Nikola, nga të... Në fakt, në to përveç Italisë dhe në base dhe ndonjë vendi tjetër, është aplikuar sistemi 41 bis. Se u adoptua kjo sistem në vendin tonë dhe në një farë mënyre, ku ka çaluar puna e institucioneve shqiptare për këta të dënuar me rrezikshmëri shoqërore? Faleminderit për pyetjen, dhe mirë kuptoj çdo pyetje që bëni ju si gazetar.
Padyshim ne si qëllim kryesor për përfshirjen e një regjimi të ri në sistemin penitenciar për herë të parë e kemi propozuar dhe miratuar me qëllimin e vetëm për të parandaluar çdo lloj veprimtarie kriminale që kryhet nga subjektet që ndodhen brenda të burgosur apo të dënuar. Dhe për këtë arsye, duke parë që ka patur problematika edhe në të kaluarën, jo se ka një çalim nga strukturat që mbikëqyrin sistemin e burgjeve apo administrojnë sistemin e burgjeve, por për vetë faktin që nuk është thjesht një fenomen që ndodh në Shqipëri dhe subjektet kriminal mund të gjejnë mënyra nga më të ndryshme dhe për të mos lënë në dorë thjesht punojësve të faktorit njëri, ngritja e sistemeve të tilla e bën të domosdoshme me qëllim që të parandalohen veprimtari kriminale të cilat padyshim sjellin një dëm shumë të madh për njerëzit. Atëherë, meqense s'kam më pyetje, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe falenderoj të gjithë zotrinë që ishin pjesë e kësaj konference, po njëkohësisht dhe përfaqësuesit e partnerëve tanë ndërkombëtar. Faleminderit.